Në lagjet e qytetit rritat e telave me rimang gjenden pothuajse kudo pranë dritareve të pallateve. Madje shpeshherë ato janë të ndërthurura me kabllot e energjisë elektrike, duke u shndruar në një rrezik serioz për jetën e banorëve të zonave ku janë vendosur, pasi jo rallëherë ju duhet të bashkëtojnë me to. Rreziku shtohet kur ndryshimet e motit sjellin shi me era të forta. Situata është alarmante. Pothuajse në të gjitha lagjet kryesore, por në mënyrë të veçantë në periferi, mund të vëresh grumbuj telash, të cilët sa herë ngre kokën lart, vizojnë qiellin duke treguar kaosin e krijuar si pasojë një sistemi i cili nuk ka funksionuar asnjëherë si duhet, pa ruar dëmin që i bëhet imazhit të qytetit. Për te janës estetike, problemi ka të bëjë me jetën e banorëve që jetojnë në pallate apo dhe kalimtarëve të rastësishëm, të cilët kërkojnë ndërhyrje për sistemimin e këtyre kabllove elektrike. Raset më problematike shënohen kur ato kopëten. Nuk janë të panjohura ngjarjet e rënda që kanë ndodhur si pasojë rënies së kontaktit me to. Edhe pse në maj të vitit 2014, Ministria e Inovacionit në bashkëpunim me AKEP dolën me një plan të përbashkët për eliminimin e kabllove ajror, 6 vite më pas, situata vjen të jetë e njëjtë.